Mirëmbrëma! Guten Abend! Guten Abend miteinander. Ich bin sehr freut vom Fellowship Show heute. Ich muss reden. Ich wollte diese Show in deutsche Sprache. Diese Show ich will machen nur Deutsch mit meinem total schade Deutsch. Ich wollte probieren. Also guten Abend miteinander. Ich bin Altin vom Fellowship Show und das Show ist sehr interessant und sehr gut. Gut, oder? Ich spreche gut. Und haben sehr gute Gäste. Für Promotion, oder Promotion ist Englisch, oder? Also, Exemship. Kemi interessant, mësa firte mirë, sonder, Fellowship Show, mos undani nga ekrani, sepse kemi diçka të bukur. Më mërëma gjithë shqiptarve, anën banë botës, duke e përshëndetur nga shtëpia më e madhe dhe më e bukur e diasporës e cila ka emrin dhe quhet gjithmonë show. Fellowship! Ha baby, sëna një lejtli, shkundu mu që pom, edhe dhe i treti, sanet po ndru. Vazhdojmë pa humbur kohë për të përshëndetur partnerin tonë dhe albora.ch, albora.ch, portali diasporës të i cili mund të merë një gjdo lajmë, gjdo informacion, gjdo në gjarë, gjdo në dodi në diasporë, por dhe në vendlindje, në këtë website, në këtë portal, në Facebook, në Instagram, publikohen çdo moment lajmen nga diaspora. Mund ta bëni follow në Instagram, mund ta bëni like në Facebook dhe ta klikoni në Google www.albora.ch ose pa www.albora.ch si ta keni ju më lehtë dhe të shikoni informacionet dhe lajmet më të fundit. Kështu që falenderoj shumë Albora që je partner me Fellowship Show. Vielen Dank. Pa pau. Ju shpjegojmë përsëri edhe diçka dashur shqiptar të diasporës. Më dëgjoni me vëmendje. EBA, për ata që akoma nuk e kanë kuptuar, është një online shop. Shikoni edhe me vëmendje. Futuni në website, keni dëshirë me ble diçka, me adhuru dikujt në Kosovë, nga Zvicra, nga Gjermania, nga Amerika, kudo që jeni. Keni dëshirë me mobilu shtëpinë tuaj në Kosovë, nga Zvicra, nga Amerika, kudo që jeni. Keni dëshirë me dhuru diçka për këtë muaj qendër Ramazanit ose për njerëz në nevojë. Në Kosovë, nga Zvicra, nga Gjermania, nga Amerika, kudo që jeni, mjafton të futeni në Google-in e EBA-s, të zgjidhni produktin që keni dëshirë për të bler, të bëni pagesën me kartë, i kërkon aty emrin, mbiemrin, kartën, tekstin, ku i doni t'ja dërgoni në Kosovë, me adresë me gjitha, dhe kush i dërgon, futuni pa problem kartin, numrin e kartës, sepse nuk ka as i gjohë shumë serioze ky portal, dhe mund t'i bleni artikuj tuaj, t'ja dërgoni në Kosovë kujt do që dëshironi ju. Të sigurt, më shumë se EBA as kusht tjetër. Kështu që mos nguroni, për çdo paqartësi që keni, mund t'i kontaktoni në këtë numër telefoni për para se të bëni blerjen, pra në qovë se keni në dyshim, keni nevoj për në isqarim, keni nevoj me ditë se si funksionon, i telefononi në Viber ose në WhatsApp dhe ju spjegojnë për gjitha. Kështu që mos ndroni për të bërë dhurata, për të blerë, për t'ju dërguar njerëzve në nevojë, për të mobiluar shtëpia dhe gjitha me rallë, mbi 70.000 artikuj kanë në website-in eba.com, kështu që falenderoj që jeni partner me ne eba, jemi krenar me punën që na keni lehtësu për t'ju dërgu njerëzve tanë çfarë të dëshirojmë ne. Falenderoj shumë. Shkojmë pak në Prishtinë në Ozon Hair Clinic. Ja ku janë tre fije floku. 1, 2, 3. Këto tre fije të mbushin kokën me flokë. Kështu që mjekrat më të mirë, doktorat më të mirë, kirurgët më të mirë nga Turqia kanë ardhur në Prishtinë. Dhe për gjithë ata që ndjehen me komplekse dhe nuk i kanë flokët si që nuk i ka betimi për shemull, mund të shkojnë në Ozon Hair Clinic për t'i mbjellur flokët dhe për t'u ndjerë shumë mirë me dukjen dhe me pamjen që marrin nga Ozon Hair Clinic. Pa dhimbje, pa efekte anësore, me mjekët më të mirë, me konsultat më të mira dhe gratis. Faleminderit shumë Ozon Hair Clinic që je partner me Fellowship Show, të duam. Qika jam sot bukës gatun, kompektoj ha... Tajna ishte kjo? Tajna ishte kjo, okej, mduket që është komshie me Ozon Hair Clinic-ën, Tajna. Kështu që rastisi komshia me këndu për komshien, të ashtë në të momente. Vali Ranch në Gjilan, kompleksi dhe qyteti i bardhë i Gjilanit, ku mund të rezervoni për të kryuar dhe për të organizuar dasmën tuaj, fejesin tuaj, ahemgjë tuaj e familjare, me një panoramë, me një ambient jashtëzakonisht mirë, me një shërbim jashtëzakonisht mirë, në Vali Ranch mos e ndroni, sepse ja vlen të martoheni, të fejoheni dhe të drekoni, darkoni në Vali Ranch në Gjilan. Faleminderit shumë, Vali Ranch, jemi neve, të duam. Të shkojmë pak në Spredenbach të kë Shëmsie Fetahu,
një zonjë e cila ka hapur këtë klinik të sukseshme tashmë, 2 vjeç u bo cak, e cila na sjell buzëqeshjen më mirë se askund tjetër me një punë cilësore, por edhe me një pamje të bukur. Mund të shkoni në cak klinik për të ndrequr buzëqeshjen tuaj dhe dhëmbët tuaj, si ti doni dhe sipas dëshirave, kërkesave tuaja. Por dhe për fëmijët tuaj u mbulon sigurimi, kështu që mos nguroni në këtë adresë, në këtë numër telefoni. Ndjehuni rahat me buzëqeshjen tuaj. Faleminderit shumë cak që je partner me neve. E tash kur shkojta e mfut në bjen menja për nëjë mishterte, për nëjë gjokë, shu nëjë sugjuk, nëjë gjokë, nëjë produkt balkë vendlindje, nëjë shije vendlindje, fabrika mishit në e mfut, ja ku keni numre telefonit, ja dhe Instagramin, kështu që mos nguroni porosisni, sepse a e mfut ja usil të shpia, të restoranti, ku ju të dëshironi produktet që ju zgjedhni. Mjafton në website-in e iMFoodit me zgjedh produktet edhe mallin që kërkoni. U sjell të shtëpia. Faleminderit shumë. iMFood që me Folship Shown të duam. Hajde te Rex Berisha, njëri që po bën e mirë, njëri ku je qysh je. Rex Berisha, Jona Bau këtu në Rotris për fasada, për lyrje, gipse, të gjitha me rall. Jona Bau, mos e ndroni sepse janë shumë të mirë dhe mbi gjitha Rex është djali i mirë. Faleminderit shumë. Jona Bau që me Folship Shown. Filo, po eftojmë mysafirën e parë. Mysafirja parë është një vajzë talentuar e cila vjen për të promovuar këngën e dytë në Folship Show. Pra kemi thënë që ne jemi shtëpia diasporës dhe një diaspore bashkuar dhe jemi për të promovuar sukseset shqiptarëve në diasporë. Vajza quhet Moza, për herë të dytë është në Folship Show. Sot ka bërë një këngë të tjetër që cila quhet Urime dhe tham pse jo. Ta një gjojmë edhe i herë më mirë, jo vetëm në Zvicër, por në gjithë botën ku ka shqiptar, këngën e Mozës, këngën më të re, ta shikojmë pak se kur e realizoj, si e realizoj, edhe çfarë projekte do ketë në vazhdim. Moza, eftojmë me Eduard Rokitjen, Moza! Telefonin po ma në pretty girl, so normal, ka me të bunas... Moza, Urime. Faleminderit shumë. Jo, thash titulli i këngës. A, Urime, faleminderit. Jo, Urime thash për këngën. Faleminderit, a? Po të ngutse. Po di. Urime, kënga e fundit. Nuk ka nevojë për shumë prezantim, Moza, sepse pa kohë ka që ke qenë mysafir në Folship Show. Tani, sot kemi dëshirë me ditë për këngën tonë dhe të dytë, Urime. Në një kohë të shkurtër e bërë edhe këtë nduket. Është pritur shumë mirë? Po. Është prit më mirë se e para, Moza? Është pari një jave. Pari një jave? Pari një jave, për qëtë momente është shumë mirë. Tani ti ke fillu intensivisht me punu me muzike, Moza. Do me vëzë? E këqyri. E këqyri? Pa tjetë, po tash du me pritë, tash në këqyri. A ke punuar me të njëtin producent, me të njëtin... Me Qeliken edhe Bardin, Bardin ma ka shkru kangën, Qelikin ma ka... Për sëri Bardi? Ja, ja, Qelike edhe Bardi. Edhe për të dy bashkë? Po, SPS Entertainment. Okej. Mirë dhe më famë. Po. Okej, e tekstin? Për sëri ata dy? Bardhe vish. Vish bardhe i tekstin. Nuk këndërhyn në tekst, Moza? Jo. As i fjallë se ke lujt? Po, një fjallë e kam lujt, po se moj me në cilën. Se mban me në cilën? Jo. Okej, klipin për sëri ata, po? XL. XL. Ku e ke realizuar në cilën? Prizren. Yeah. Prizren. Në vendit ma të bukur në Kosovë, falim njerës. Se në Prizren, kur s'ta sugjeroj Prizrenin, pëse shkove në Gjakovë? Se s'ka pas ven aty me uje gjithë të sene. S'ka ven me uje në Gjakova? Ka, po s'ka ndosht aty, ka ndosht pak ma ofër, ti qyshë Prizren. Se ka në ta studjen aty. Okej, bukur shumë. Të flasim pak për këtë kong, të ashi se ti kom një gjurë që jetu të ashtë me i bodhe një, dy, tre tira, apo jo? Po, është e përtet? Po. Janë në punim, e siper? Ala, po e kam në mendje se edhe. Do me realizu album, Moza? Në herë dikur, po, pse jo. Është Andra ime, gjithë kjo është Andra jove. Edhe herë, qëfar punë e bënë në Zvicër? Motë medicinale. Do me elon? E me vazhdu me muziken? Nashta. Nashta? Po dhe ata e bajë gjithë me qef. E kam si hobi muziken, po nashta kur të kam fatë. Edhe herë, motër medicinale do me thonë infermira, apo jo? Jo, motër medicinale. Apo ndimës? Ndimëse. Ndimëse, infermirisë, odër? E mjekve? Po. E, oke. Apo jo? Si qështë me thonë, motër medicinale, ndimëse, e? Nurse. Se si përkthejrë shqip, motër medicinale, po më duket, është ndimëse mjekut ose infermire. Motër medicinale, jo ndimëse motër medicinale. Okej, bukur. Motër medicinale, nurse. Bukur. Kënga parë cila ishte? Perinat. Perinat. Tani, perinat apo urime?
Tash për momente për urime. Për urime? Për urime, po, urime. Për urime, për harë? Për harë. Okej, okay, për harë. A mund të një gjojmë Moza pak këtë kongë? Okej, okay. Ja të një gjojmë pak kongën të ludhem. Skena është për Mozën, të një gjojmë kongën urime dhe më falë, për para se të një gjojmë kongën Moza. Po. Edhe njerë se herën e parë kemi gabu diçka. Instagramin, kur po e shkrym Moza, s'po na edhe na dalin shumë Moza. Qysh me gjetë Instagramin tënd, se ka njerëz që dojnë me të follow, për shembull. mb.moza. Pse e ke komplikuar kaq shumë? S'osht, o kanë rastisht. Mb? Mb, se unë emrin e kam i Moza Balaj, okay. Pik Moza. Okej, okay, atëherë, për gjithë ata që keni dëshirë me për cilë në Instagram, ose me ndjek Mozën në Instagram, mb. Mb. Bashk mb. Po. Okej, okay. mb.moza. Moza me 20 apo me 20? Me 1. Me 1. Okej, okay, bukur shumë. mb.moza. Për cilën e Mozën në Instagram kush ka dëshirë, sepse është një këngëtare e mirë dhe pretendon shumë, edhe kam i disirat tani ma vonë, edhe Tajnen, edhe Melinden, edhe... Kë, apo? Stijet. A do me i disirat ajo? Jo. Jo? A jo, këto me disiratu në këto punët sështë. Zdo më hyane? Ja. Okej. Okay. Gjdo kush e ka... rrugën e vet. Urime. Faleminderit. Prej atyshit keme dalë, edhe këtë të lutem Moza, keme gjujtë tre herë. Mesi mos harroa, Mesi është suksesi, ta dish. Në qovë se qëllon Mesin është suksesi. Në qovë se qëllon Anash është gjysë. Në qovë se qëllon jashtë asaj, pasaj është hobi. Aj, tash të me... Tash i të të mu koncentru pak, Moza. Hobi u kryhe, për me hobin keme vazhdu, gjithë qysh. Opa! Bugur! Bugur! A, petë. Bravo! Nëjse, mirë është, nuk është keqë. Mirë. Kurse kam po, për fillim është shumë mirë. Për fillim është shumë mirë. Pa prova. Pa prova. Bukur. Fillo ke pyetje për Po, e kuptova se Bardhi ta ka shkru tekstin, ama kur e kënaq këtë këngë, a e ki një urime për dikën? A e keni person te kush mendon? Sa është dikën? Heqish. Jo. Nuk e keni person që bën kry kur e kënaq këtë këngë. Ma ka kallzu këngën, edhe o kanë kënga e parë dhe më ka pëlqyer dhe thash pse jo, edhe e kena. Po. Bukur, bukur shumë. Ku është përfundimi i cilit që kje me muzikën? Qa të më arritë? Ku është piksunimi jotë? Ska përfundim. Kjo është, u kanë gjithmonë andra jeme, pisë jem kanë e vogël, edhe e kam lanë anër se kam dosh me kry shkollën në gjithë shka. Këto pak sene ma serioze, muzika është pak ma show, edhe ta është të ka artkua se një vetën pak ma... Ritme, pëpse ju me bo. Okej, okay, Moza, falemderit shumë. Edhe kur da për qëkongën tjetër do vish. Gjdo kongë që do promovosh, je mbesa, miqë vetmi, Nikola, këshu që je mirë se ardhur është gjithë mund. Falemderit. Dakord? Falemderit edhe suksese. Falemderit shumë. Falemderit shumë, Moza. Jepi mesaj, Moza, të lutem, jes ka problem. Jepi mesaj për shikusit, për paraset për tjelin. E përshëndes gjithve, kretë ata se mbështetën edhe familin time, edhe ju dua shumë. Bravo. E përcjellim Mozën me Duart Rokitje dhe me Big Up. Faleminderit shumë.